Shumë kur tradhtojnë meshkuj thonë, ha se ai çun është, e kupton? Ose I lum pushka, Po, unë mund ta bëj atë. Po. Kur e bëjnë femrat, Po e kanë Nuk po them që quhet, e qa është? Krye vepër. Po nuk është njësoj, po është krye vepër. I lutë pushka dhe Po nuk asaj. është njësoj. Do të thënë çfarë mendimi Kur keni e ju për bëjnë këtë? meshkujt, thon bravo, ati i shkojnë femra nga mrapa, o zemra ai është diva. Ai është wow. Po goc, ti jem shumë e sinqert se ne nuk e kemi Ti ua? Ndërsa standardi dyfish këtu ema që kur një vajzë tradhton, shumica e shoqeve, e shoqërisë e justifikon duke thënë që ishte faj i partnerit, i djalit, i burrit që kishte Këtë në krah. mendoj. Kurse kur tradhton burri, shoqëria thot hë sa ai është Ah, po. E njëjta gjë shkon për të Dhe është dyja. dhe kjo që kur tradhtojnë meshkujt, nuk tradhtojnë me zemër, kurse femrat tradhtojnë Tradhtojnë me me zemër. shpirt. Nëse se jam Unë jam Ema dhe na bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube andale.al për të parë episodin e plot dhe të gjitha prodhimet e Andale.